Edhe të maturës shtetërore kanë filluar. Nxënës të shkollës së mesme Sinan Tafaj në kryeqytet tregojnë se ndihen në ankth përpara testimit të njohurive të tyre, ndërsa pohojnë se kanë punuar shumë që të kompensojnë çdo mangësi të krijuar nga mësimi online dhe pandemia për të kapur degët e tyre të preferuara. Nga 176 maturantë në këtë gjimnaz, rreth 60% e tyre preferojnë si lënd me zgjedhje ekonominë, të ndjekur nga biologjia, fizika e qytetaria. Të dhëna këto që tregojnë se qasjet e nxënësve në Sinan Tafaj janë kryesisht drejt shkencave eksakte. Është kryesor, domethënë që përmes rënën psikologjike për shkak se të qenë optimist, zërese ke gjysmë më shumë shanse për qëni sukseshëm. Që në inxhinierin e ndërtimit, arkitekturën dhe financën janë shkenca eksakte, aty jam më i priru, pasi matematika është lënda që preferoj më shumë. Se shkencat eksakte janë, është një mjedis ku unë i përshtatem më shumë, ndihem më e sigurt edhe ku besoj që arrij potencialin tim maksimal. Ka të bëjë me zgjedhjet e mia, zgjedhjet që kam për të ardhmen, me degët që dua të zgjedh në universitet, që mund të jenë mjekësia ose inxhinierit. Donë se kanë punuar me mësuesit e tyre apo individualisht, ndjekjen e kurseve private shpesh e kanë parë të nevojshme. Unë vazhdoj një kurs privat faktikisht në matematikë, megjithëse lënda është zhvilluar në mënyrë shumë të mirë, është më shumë zgjedhje personale që unë të ndjem më shumë e përgatitur. Më është dashur për shembull në vit të dytë të futem në kurs matematike. Për shkak se temat që kemi pasur online kanë qenë shumë të vështira për të adaptuar dhe e kam pasur shumë të nevojshme një kurs, domethënë. Mes privatit dhe shtetit, maturantët e gjimnazit Sinan Tafaj preferojnë vazhdimin e studimeve në universitete shtetërore, pasi sipas tyre nuk ka ndonjë ndryshim madhor mes kurrikulave. Unë mendoj që shtet, sepse të dyja kanë të njëjtën kurrikul edhe të njëjtën mësimdhënie, por që mendoj shtet për vetëm arsye që edhe pse jam në një shkollë shtetërore si gjimnazi, por edhe mendoj që kam më shumë punë për të bërë në shtet. Në krahasim të thjeshtë me programin privat dhe shtetëror nuk më doli asnjë ndryshim dhe shtetëror ofron mjaft kushte si që janë binjakzime, që nuk më penalizojnë për asgjë. Si pas mësimdhënësve të kësaj shkolle, nxënësit janë gati për maturën shtetërore të vitit 2022. Por mësuesja Oli Minga në vizion se shkëputja nga telefoni dhe teknologjia gjatë orëve të provimit do të jetë sfidë më vete. Nuk është se ka në një gjë të paqartë, thjesht është divorci me celularin, që do të jetë pak i vështirë pra të ditë, duket sikur nuk e marrin dot seriozisht pjesë. Nuk e lejnë dot celularin në shtëpi pak për një ditë. Unë mendoj që jam domethënë tërësisht gati, pavarësisht domethënë pandemisë, ndihen gati sepse kemi punuar fort në klasë, janë nxënës të cilët janë shumë bashkëpunues. Përveç klasës, vazhdimisht përpiqemi edhe online me gjëra, domethënë që ka nevojë dhe mangësitë që duan. Pritshmëritë e nxënësve, por edhe të stafit pedagogjik për maturën shtetërore të këtij viti janë të larta. Provimi i parë është ai i gjuhës angleze më 6 qershor, më pas ai i gjuhës shqipe dhe letërsisë më 11 qershor, provimi i matematikës më 17 dhe më datë 24 lënda me zgjedhje. Testi i maturës do të ketë në total 60 pikë, 20 prej të cilave do të jenë pyetje me alternativa, ndërsa 40 për pyetje me zhvillim. Maturanti do të jetë kalues nëse merr minimumi 25% të pikëve të testit.